Ekspertët e ekonomisë i shohin me shqetësim mos përputhjet e forta mes kërkesës dhe ofertës në tregun e punës. Sipas tyre, të rinjtë po largohen jashtë vendit dhe kjo vendos në vështirësi jo vetëm kompanitë, por edhe ekonominë në tërësi. Nga ana tjetër, vetë bizneset bëjnë pak përpjekje për të mbajtur dhe kualifikuar fuqinë punëtore. Largimi i forcave të punës, kjo është një problematik që kërkon shumë vëmendje. Një problematik tjetër që del nga studimet tona është edhe mbajtja e stafit brenda kompanisë. Nuk është vetëm gjetja e talenteve, që është një sfidë për çdo vend. Shohim që rritja e punësimit dhe ose ulja e normave të papunësisë ka ardhur në një cikël në gjithë në rang botror ku krijohen mundësi punësimi, por nga ana tjetër dhe brezi i ri, brezi milenës që ne na pëlqen ta quajmë, ka dhe spektativa tjera për punë dhe janë ata që zgjedhin punëdhënësin. Kjo sjell edhe nevojën për gjitha kompanitë për ndryshuar të gjithë mendësinë së mënyrës si menaxhojnë stafin, si i zhvillojnë, që është kërkesa kryesore e brezit të ri kur zgjedhin punëdhënës.